Miqësisë në familje, përshëndetje. Po flasim për frutin e pjeshkës, një frut i stinës së verës. Dhe konkretisht, basmi e ka gjetë burim prot që do thotë kemi ardhur për të folur se si kultivohet dhe për të parë se si kultivohet. Për më tepër, na ndiqni. Si kundër u thash pak më parë, do të flasim për pjeshkën. Si që shini pas shpinës time, si që shini nga fëtyra ime, kemi ngjitur kodra e male, jemi djersitur, po jemi gati për të folur për frutin e pjeshkës. Me fermer, shpëtim, dungën. Shumë faleminderit dhe është gjithmonë kënaqësi të jemi tek ju. Ai ne shkon te jush. Dhe konkretisht, çfarë duhet të dim për frutin e pjeshkës? Pra, po e nisim që nga sa keni kultivuar ju. Po, këtu kam një gjësit 50 me pjeshka. 50? 50 rënjë. Rënjë. I kam mon mjënjë. Milën 4 me 4. Si që më thënë 4 me 4? Vegën pjeshka me pjeshkën. 4 me 4 milën. Mhm. Vitën e 8 binë për dhe dhe. Në vitën e 2 binë për dhe dhe bëjnë pak. Vitën e 8 binë minë për dhe. Më të rëgë pak më shumë. Pjeshka është, po themi, frut i çfarë stine? Është frut i të gjitha stineve, është vetëm frut? Pjeshka ka pjeshk maj, 25 maj që pijet, qeshori, 5000 qeshori, kërri dim gusht. Kjo pjesh gushti. Kjo tu është pjesh gushti? Pjesh gushti. Pjeshk gushti, okej. Kjo. Që kjo i bje jep frutet e veta në gusht? Në gusht, në gusht pijet kjo. Okej. 15 gusht, 20 gusht, e ka si cikl. Tani në çfarë faze është? Po themi është në fazën e pjekjes, fazën që merr ngjyrën. Tani rrisin kokën ta ke bërë sërish. Ta rrisin kokën tani gjithë një rrisin kokën ta kanë gusht pije që na pesë me gusht kputet. Po pes gushti. Mhm. Sa ko merr? Po themi rritja e kokrës dhe sa ko merr komplet pjekja. Pra, nëse duam të marrim pjeshkën e gushtit, kur e mbjellim ato, kur e kultivojmë apo kultivohet me vite? Me vite, vitin e 8 bin thonë për kjo. Pra ti e ke mbjellur si sot para 3 vitesh, ëh? Para 3 vite kam mbjellur ti. Të vjetë ka që ka mjëllë që ka datë qimet ka janë për dhëllim. Për këta bojnë në përësi, të njim qeshore bojnë në përësi, dhe të mjëllë si mjëllë përësi, si 100 copë, i dhe me ti më dhe qeshore dhe më do një 100 copë për më 10 orë. 10 orë përësi 100 copë, shkoj ble, më pagesë në dorë, në i mjëllë. Pra bojnë përësi shumë bojnë parë. Përësi, që dhe mashë përësi, më shkëllën të këqia. Si kur dhe të pysja ti dhe me thënë, kultivon pjeshk për trekti, jo për kostum personal, apo i provon dhe vetë, po themi. Pa, në vetë, bëjmë një qërë një gjonë, a vetë, sa jemi në dytë e vetë, jemi në simë, këllë e bëllikë, shumë e kupto, ma shumë për trek, mu punësu i thonë një fjale. Dhe si është mirë mbajtja e tyre? Për, mu këta e kam bëtë dhe më gukallë. Okej. Dhe të omja në arë. Që bo, pa në shkashe, që si ka gjithë, që li barë, që pjeshë që ma në gjithit. Që për që gjithë e me smunë dhe mishë. Pjeshka dhe lodhë nga gjethet? Pa nga gjethet, se nuk ka asë i përdrejës, asë i gjithë që që qenë gjatë. Në që bua më gukallë. Po më se bësh e a mytë përdrejës, ja. Se s'ka ku, s'ka rasë mundi këto, ke përshysh. Ka së mundi që rizikojnë, ka insekte që rizikojnë pjeshka në kush janë ato? I bi përdrejës e shumë kësaj, po i bi përdrejës e më lëtë gjatë shumë. Nuk ka gjithë në dinam, në këpëta, o këtë. Që këtë që li banka që bua më gukallë. O bo dy herë, dhe të omja në atë, se gjegjo, ke. Ka më spekat një spekatje me hedin, që më si. Kërë që e ka rallu lëzimi, do e ke spekatë, që të gjithë kokë, i bi 70-80% e lullëve, e bëj me hedmo, që më se në kremi. Pra e mbron nga krymbi? E mbron nga krymbi ma shumë. Pra pjesa rizikohet nga krymbi, rizikohet nga sëmundje? Nga sëmundje, për zërgënisht e spekatë në dimnore do pa tjetër, spekatë e dimnore. E do pa tjetër. Spekatë e dimnore. Dimnore do pa tjetër. Bëhet kësitja, në dhe tomë, se bëhet më gukallë. Pjesë ka është futë që është vetëm i verës, ta më në dimër është... Në bom dim, dhe jemë vejë, pa gjithë kjo. Më përmënde pak më parë gurkalin. Gurkali, po. Pra që, po themi, i hidhet pjeshkës. Po, më gëlqi gëlqere. Edhe gëlqere. A janë këto të rezikshme pra të shëndin nga shpia dhe duan ti të konsumojnë? Asi gjo, ajo. Asi gjo, si bo. Gurkali bire shumë shumë mirë. Shka pasbojnë në kohën e kohën e monizme. Më gurkali ka pasbo pjeshkët, kajsit. Pasbo anë ullit. Anë ullit, anë ullit. Ti ke dhe ullim plot, me shumë thë. Ullit kam 250 copë. Kam mjëllë shumë, edhe ku da në tokë edhe ka dhe kam mjëllë vetë. Atëherë më thënë e plot gojën që produktet pak të në tuaj, të shpëtimit, janë të sigurta për konsum. Po, janë cilësor bio.
Ndërkohë, si funksionon vaditja e pjeshkëve? Është një frut që kërkon shumë ujë, meqë është dhe i verës, po themi, apo është një frut që nuk kërkon shumë ujë? Ujë, ujë dhunë, pa nuk do shumë pjeshkë. Sa është ka që lajt, a që ka nëmërë në tokë. O e i metë, gjithë i metë e ka nëmërë në tokë. Hasë butëllikët e jo, sa do. Gjep, gjallë, butëllikë. Ne vëllitë ma shumë për qefë të bëjnë kokën e madhe ma shumë. Hem zë dhe shumë, që si kam një këmë këta hiqin të një, një po një jo. Që ka pas bëjtë të një greko fjallive, një po një jo. E bëjtë kokën e kaqë. Një po një jo. Sa është kokra normale i një pjeshke? 250 gram, 300 gram. 250 gram, 300 gram. Shko në 400. Po më si lishtë shumë për dhim. Shko në 400. Si mund të dalojmë një pjeshkë të mirë nga një pjeshkë jo e mirë? Pra, nëse ne shkojmë në treg, po themi dhe kemi përpara nesh disa pjeshkë. Ka ndonjë specifik që dalon? Ka se do të hiqen tani po një po ti lesh shumë prodhim, ai bëk kokën e vogël një ndjera that. Po po ti hegësh kokën me të lesh shumë prodhim, bëk kokën e madhe një anë më lang, ka në shije. Pra, një pjeshka do të jetë e fortë apo e butë? Kush është më e mira? Do të jetë më së tash, më bëhet më fortë. Se ashtu do qyteti, që bëj këm, mos edhe i dhënë pak të thate, themin, nuk i dhënë qëllate, qëllate dhënë pensionistët. Atere, pra, një pjeshk e madhe është e mira, po themin, pa. Për të marrë në tregë. Ndërko, nëse duham të kultivojmë në kushte shtëpie, mundemi të kultivojmë pjeshk në kushte shtëpie? Po, më vazhë, mjëllë për qejë, gjithë copë, të copë i mjëllë më vazhë. A një vëdit ka laj, që po ka qikuj për qia. Qa kujdesi duan? Duhet të ujtë njërë në ditë, sa? Për jem javë, do jem 5 ditë. Njërë në javë? Jem 5 ditë. Meni mujtë do 6 vëditje. 5-6 vëditje për qia. Që po ka 10 kile ujë. Se më vazët do në shenë. Ti do mush më plenë dhe në vazën. Më plenë, u të sa gënilë. Që të të ujtin. Që më si kalbë. Që mujë e kalbë dhe i kalbë dhe ojtë. Pjeshka kultivohet me pemë. Po. Sa produkt, po themi, jep një pemë? Pjeshka, pse kjo është kjo 4 vjetë që e rovdo. Pjeshtë për mushë 7-8 vjetë, shko dhe 50 kile, anë 70 kile. I pjeshtë. Tështë i me tjera, pak si u lëzim nuk kanë majhë shumë. Po të bi si u lëzim nuk majhë shumë pema. E vë dule në tokë. Për shumbull, këj sezon, si ka qënë për kultivimin e pjeshtës? Ka qënë i mirë, ka qënë me shira, si ka funksionuar? Ka ra shqinë në atë ko ka qënë lëzim. Nuk kam një pjeshtë që duhet. Edhe çfarë ndodh nëse kur bie shi është lëzim? Kur bie shi lëzim, nuk man shumë, man pak fare, po dile në bosh. Dile dhe bosh. Ka rasa që del bosh ose... Dile s'pa dy të ditë ka ra shi. Po. Tu ka ne ka ra pak, po... E një nga prezë ka ra brezën, e ka dëmtu komplet. Pjeshke që si që pasë të një dalë, i ka dëmtu shumë. Ka ra brezën, më zide, më shi vere, të fulli që themin, të ek bukën pigoje. E vërtet është. Besoj që edhe për ju është shumë rëndësishme, është... Ma mi me zbi sa të bishu, themin. Dërko, sa loje varietete pjeshkësh kemi dhe ka një varietet shqiptar autokton, apo? Ka i kushajun ka pjeshk Alberto që ka në monizmet. A ne kemë pjeshk gushti i kohës monizmet, dhe u da. Që bëtë më ka bëmë përësi këta unë, 50 co. Ka bëmë njështë në përësi, i bëmë qeshore, më dhe co i marë. Fjallet e pjeshka, dara, kumla, kumlësini që shpatë aty të shpia. Po. Bëtë më përësi se këta që shetë e në trektar. Qëllën shqopë dush nuk shtipë dhe nuk ka rendiment, bë katër pesë kokë gjithësit. Më përmendën më parë pjeshkën Alberto, çfarë ka? Alberto ka zogënisë është shumë delikate, të rresh me agën bigorinë se ka lku shumë thollë. Ai po çeno pjeshkë mirë. Dash për çep, dash për ndërën, e data më si kësi. Shumë mirë. Shumë pjeshkë mirë. Po nuk e mjon se është shumë delikate, nuk ka ha tregu për të rresh me agën bigorinë, se shtypet, nuk bën një mbi tjetrën. Se shumë delikate si pjeshkë. Po çeno pjeshkë mirë. Dash i kësi. Pa në ke mija, në ke da, se ke si. Jo, si si më mojë, si duke si më mojë. Pa. Në ke pjesë gusha, për shumë më mjenë. Ndërko, si duket nga pothimi qytetarët, kërkohet shumë pjeshka, është e kërkuar në Shqipëri? Pjeshka kërkohet shumë, anë nektarina, që ka kërkojnë me më demokrasi. Anë nektarina mje. Për nektarina shumë delikat dhe kalbet. Kalun të ditë e zbo mo, kalbet. Bëshen se vatët, kalbet. Kema me rezistenze kjo, me poshë. Për shembull, ka diferencë mjet pjeshkës me pushë dhe pa pushë apo është thjesht? Sogo nis të pjeshë me pushë më mos të vjetë i don pjekme. Ah, okay. Kjo nuk të ina në fjalë domoshale, e don pak të thata. Hopza. E kuptoj. Ano. Në terrenë është më shumë kanë këtej. Nga moshale. Po. Se më vjen që janë çifte pjeshë, po të dalë si ka si. Ana ona po të pushtë pak sa të mos hyn më pjek. Ana zbudon vetë.
si mund ta ruajm, po themi, pjeshkën në shtëpi? Pra, a është pjeshka një fut që ron gjatë mbasi ne e blejmë, apo do kurse specifike? 2 të ditë shkon, ma fut fikë 5 të gjegjo, po të leshë qëta, 2 të ditë shkon pjeshka. Ke shkon 2 të ditë, që nektarina është shumë delikate. Nektarina i ditë 2 më zdi shko. Po të fut fikë 5, më shkon një javë, sa, o, shko sa duka, një mund shko, nuk e gjegjo. Po që në delikate nektarina shumë. Po thush nuk e njën nektarina më shumë tukën, një është pjeshka më push. Pjeshka maj, në fja që 25 maj, që shëroj ko diku gushti. Që 5 veritete, që mjëllën. Shumë falim dhejët. Falim dhejët. Pa që punë ma shumë, unë i mojë vëzotit.